na shuk, e pakje na met. Shpia të thota e dera om shel. Kunda se komo lësejtën e njejt. Se gjysa për neve kujtime jem fejt. Po folin për geta sa të kusolet. Po folin për neve as njome na vejt. Bëz vete për borra së mund është me qejt. Pjaga në zemër dhejnë dadhët e tejt. Nona me loke, se shte kërkuj, kjo të kështë të kjo. Të pone e vejt.